Vendimi i gjykatës kushtetuese mbi fatin e mandatit të deputete socialiste Olta Gjaçka ka shkaktuar debate mes majorancës dhe opozitës në këshillin e legjislacionit. Çfarë dilema? Cila dilema? Gjykata kushtetuese në rastin konkret dhe jam e bindur që do të kuptosh të gjitha. Duhet të kishte pranuar mocionin e kërkuesit. Përpjasjet erdhën pasi deputetja socialiste Klotilda Bushka tha se për vendimet të tilla të gjykatës kushtetuese, rregullore e kuvendit ka vakum ligjor, se si duhen trajtuar. Për të marrë një vendim korrekt dhe ligjor, Bushka propozoi konsultim me ekspert konstitucionalist. Duke qenë se bëhet fjalë për çështje të rëndësishme që mund të implikojnë edhe ndryshime kushtetuese por edhe ligjore, nëse do të ekzistojë një vullnet i tillë dhe një vullnet i tillë që të formsohet do duhet jetë i bazuar në mendime juridike shkencore, unë do t'i propozoj kolegëve që për gjitha këto pikpyetje të kërkojmë ekspertizën nga ekspert konstitucionalist. Pretendimi i cili u kundërshtua me forcë nga demokrati Gazmend Bardhi, sipas të cilit gjykata kushtetuese detyron kuvendin që çështjen t'ia dërgojë asaj për shqyrtim. Ky është vendimi i gjykatës kushtetuese. Dhe nuk ka nevojë as për ndryshuar kushtetutën, as për të interpretuar kushtetutën, as për ndryshuar rregulloren e kuvendit. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese që thot në emër të Republikës Shqipërisë dhe sipas neni 132 të kushtetutës, vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme për zbatim. Pas një debati të gjatë, Këshilli i Legjislacionit vendosi me votën e deputetëve socialistë që të thirrën ekspertët për të marrë mendimet se si duhet vijojë shqyrtimi i çështjes në rrugë kushtetuese. Për opozitën, vendimarrja vetëm zbarit çështjen dhe pengon vendimin e gjykatës kushtetuese.